Vrasja e shpërndikurit politik tek liçeni artificial Tiranë ndodhi për borxhin 46.000 euro. Shpallet ngërkim, autori policia arreston mikun e tij për mos kallëzim të krimit. Policia procedon penalisht sekretarin e përgjithshëm të PD-s Gazmend Bardhi dhe 33 protestues të opozitës reagon basha nuk na ndalin për Ramën ka nisur numërimin mbrapsht. Kryebashkiaku Velia e flet për protestën e opozitës nga festime dhe ditës së verës në Tiranë. Mbështetësit e PD-s dhe LSI-s janë ekskursionistë kryeqytetin nuk e do dhunën sipas tij. Raport ronditës për gjendjen e smurve mendor në burgjet shqiptare refuzojnë mjekimin dhe flenë në dysheme banjat pa dyer ndërsa nga çatit e dëmtuara pikon shiu. Kryeparlamentari i Kosovës Veseli kundër idesë së Thaçit, kufiri me Serbinë duhet prekur vonesat në liberalizimin e vizave, janë turpi i Bashkimit Evropian. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora. Do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Një ditë pas ekzekutimit të 62 vjeçarit Haxhi Baçinovski, ish i përndjekur politik në zonën e liçenit artificial, policia e Tiranës ka arrestuar 56 vjeçarin Myftar Pasha. Ky i fundit mësohet se është mik i autorit të atentatit dhe akuzohet për moskallëzim krimi, pasi ka patur dieni për planin e vrasjes. Sipas hetimeve, një borxh prej 46.000 eurosh dyshohet se ka qenë shkaku i vrasjes që tronditi kryeqytetasit. Një ditë pas vrasjes së 62 vjeçarit Haxhi Baçinovski në zonën e liçenit artificial, policia e Tiranës ka arrestuar një 56 vjeçar të dyshuar si bashkëpunëtor në ngjarje. Myftar Pasha është vënë në pranga për moskallëzim krimi, ndërsa sipas policisë është mik me autorin e dyshuar të vrasjes, shtetasin Islam Myrtaj, i cili është shpallur në kërkim nga blut e kryeqytetit. Shkak për vrasjen e 62 vjeçarit dyshohet një konflikt i hershëm për një borxh të pashlyer. Sipas hetimeve të para nga policia e kryeqytetit, bazuar edhe në dëshmitë e mbledhura pas atentatit, sherrri mes ish të dënuarit politik dhe autorit të krimit ka ndodhur për një shumë rreth 46.000 euro, që pretendohet se autori i detyroi viktimës. Ekzekutimi i 62 vjeçarit është kryer në sy të djalit të mitur, mbrëmjen e të shtunës, teksa Baçinovski dhe i biri kishin dalë për shëtitje në zonën e liçenit artificial. 62 vjeçari Haxhi Baçinovski u qellua me 2 plumba dhe gjeti vdekjen rrugës për në spital, ndërsa ngjarja shkaktoi panik tek qytetarët e shumt që ndodheshin në atë orë në zonën e liçenit artificial. Viktima e atentatit ka qenë i dënuar 2 herë gjatë kohës së komunizmit, pasi ishte akuzuar në procese politike për agitacion e propagandë dhe nxitje të terrorit në bashkëpunim. Policia e Tiranës ka proceduar 33 persona për protestën përpara Parlamentit të Shqipërisë, nga të cilët 14 janë të arrestuar, 11 po jetojnë në gjendje të lirë dhe 7 të tjerë janë shpallur në kërkim. Mes personave të proceduar penalisht është edhe sekretari i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, të cilin policia akuzon për shkelje të lejes së dhënë për tubim tek kryeministria. Policia e Tiranës ka proceduar 33 persona për aktet e dhunës të ushtruar në protesten para parlamentit, ku 14 prej tyre janë arrestuar dhe po mbahen në drejtorinë vendore të policisë së kryeqytetit. Arrestimet dhe procedimet janë kryer pas analizimit të pamjeve filmike, raport shërbimeve dhe prova të mbledhura nga grupi hetimor. Mes personave të proceduar është edhe Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, i cilësuar nga policia si organizator i protestës, pasi ka firmosur edhe kërkesën për leje. Ndërkohë janë proceduar në gjendje të lirë të 11 persona të tjerë, 7 shtetas të tjerë janë shpallur në kërkim. Ata akuzohen për organizime dhe pjesëmarrje në grumbullime të paligjshme, goditje për shkak të detyrës, kundërshtim me dhunë punonjësin e policisë, prishje të rendit dhe qetësisë publike, si dhe përdorimi lëndëve plasëse, vepra penale këto, që në total rrezikojnë të dënohen me gjob ose 9 vite burg. Grupi hetimor i policisë ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale rreth 130 kapsulla si të rrezikshme për jetën. Në protestën e opozitës të shtunën, përpara parlamentit pati përplasje të dhunshme mes policisë dhe protestuesve. Nga radhët e policisë pati 3 efektiv të lënduar, si dhe disa protestues. Policia e cila u gjende pa përgatitur për zhvendosjen e protestuesve nga kryeministria drejt parlamentit, u detyrua të përdorte masivisht gazin lotësjellës dhe makina shihedhëse deri në rrugë me qëllim shpërndarjen e turmës. Pak orë pas marshimit të opozitës para parlamentit, mbërritën ekipet hetimore të policisë së shtetit, ndërsa në një deklaratë ky institucion e cilësoi të paligjshme zhvendosjen e tubimit, pasi leja ishte dhënë vetëm për zonën përpara kryeministrisë.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, duke u referuar shoqërimit dhe procedimit penal nga policia të disa protestuesve, thot se asgjë nuk do ta ndalë këtë forcë politike për të larguar qeverinë. Basha shkruan se përdorimi i militantëve dhe ushtarëve të krimit në polici për të goditur qytetarët edhe kundërshtarin politik është i pari më i qartë i këtij regjimi. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi për shoqërimet në polici dhe procedimet penale të disa protestuesve të 16 marsit. Në një postim në Facebook ai thotë se asgjë nuk e ndal Partinë Demokratike dhe qytetarët për të përmbushur misionin për Shqipërinë si gjithë Europa. Përdorimi i militantëve dhe ushtarëve të krimit në polici për të goditur qytetarët dhe kundërshtarin politik është i pari më i qartë i këtij regjimi kriminal. Edi Rama ka ardhur në pushtet me ndikimin e bandave dhe ka zgjedhur të jetë me bandat kundër popullit. Në Facebook Basha shkruan se të gjithë bandat, ajo në qeveri dhe ato në rrugë, do të dalin para drejtësisë. Unë dhe Partia Demokratike jemi të vendosur të mbrojmë me çdo mjet të drejtën për të protestuar, të drejtën që e fituam pas 46 vitesh të diktaturës më të përgjakshme në Europë. Kreu i Partisë Demokratike thotë se për qeverinë dhe bandat që sipas tij janë të lidhura me të, ka filluar numërimi i mbrapsht. Tirana ka festuar të dielën ditën e verës. Kryebashkiaku Erion Velia i pasi vizitoi stendat, dha edhe një mesazh për protestën e opozitës duke dënuar dhunën e përdorur. Ndërsa në festimet e ditës së verës, të rinjtë e LRI-s dhe FRPD-s bën një marshim të heshtur drejt të Ministrisë së Brendshme duke dënuar gazin lotësjellës që u përdor gjatë protestës. Ashtu siç ishte paralajmëruar, festa e ditës së verës në Tiranë u zhvillua të dielën e 17 marsit. Mira qytetarë u mblodhën në shesh për t'u bashkuar organizimeve të bëra nga Bashkia e Tiranës, të cilat nisnin që nga sheshi Skënderbej, bulevardi Dëshmorët e Kombit, parku Rinia e të tjerë. Vetë kryebashkiaku Erion Velia i vizitoi stendat e vendosura në sheshe për festën, ndërsa nuk harroi të jepte një mesazh edhe për protestën e opozitës. Unë sot duhet i falenderoj të gjithë qytetarët e Tiranës, që dje u distancuan nga aktet dhunës të zjarrit, hurit dhe të litarit, dhe sot demonstrojnë masivisht ato që është Tirana e vërtet. Sot nuk jemi të ndarë mes partive, sot jemi ndarë mes një pakice që bën ekskursionet e dhunës dhe një shumice për te bindjeve që e do jetën, e do Tiranën edhe e do progres. Vizitorët e kësaj feste nuk ishin vetëm kryeqytetasit, të ardhur nga rrethet edhe shumë qytetarë u bashkuan festimeve të ditës së verës. Shumë bukur, u kënaqëm, me thënë drejtë. Ja, po t'ishte kohë e keqe, nuk do kisha dalë. Dola vetëm për këtë ditë. Zoti çik populli se halle kanë probleme. Deri tani që kam ardhur, më duket se gjallëri i qyteti. Festa pacim gjithmonë, jo rrumuja. Shumë mirë, kështu duam ne, ditë lumtura, s'duam luftra. Ndërsa opozita zgjodhi sërish një formë proteste, të rinjtë e LRI dhe FRPD nisën një marshim të heshtur nga selit përkatëse drejt Ministrisë së Brendshme, duke mbajtur maskat kundra gaz të vendosura për të dënuar gazin lotësjellës të përdorur gjatë protestës. Pas 15
Skaner të gjitha dosjet që kanë marrë në shqyrtim kandidatët që do të kërkojnë të jenë pjesë e strukturës së posaçme antikorrupsion. Pas kësaj, përzgjedhurit do t'i nënshtrohen vettingut për të kaluar më pas në fazën e fundit atë të përzgjedhjes. Prej ditësh Këshilli i Lartë i Prokurorisë është angazhuar në hartimin e 2 rregullorëve për përzgjedhjen e kandidatëve për SPAK, strukturën e posaçme antikorrupsion dhe prokurorit të përgjithshëm. Mësohet se 2 rregullorët e hartuara nga grupet e punës do të bëhen prezent në mbledhjen e së martës në 19 mars. Për përzgjedhjen e kandidatëve për SPAK, një nga pikat që është dhënë rëndësi është profesionalizmi i konkurrentëve, duke kaluar në skaner hetimet më të rëndësishme të kryera prej tyre. Në njësitë më të hollësishme do të kalojnë dosjet që ata kanë pasur për të akuzuarit për korrupsion. Në këtë rast do të verifikohet vendimarrja e prokurorëve dhe qëndrimet e gjykatave ndaj kërkesave të tyre. Pas kësaj përzgjedhje, kandidatët e miratuar nga KLP do i dërgohen vettingut për të kontrolluar në të 3 kriteret, ndërsa rregulloria për përzgjedhjen e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm pritet të përfundojë brenda të hënës. Të martën në 19 mars, KLP do të hap garën për kreun e akuzës pasi aktualisht ky institucion po drejtohet nga prokuroria e përkohshme Arta Marku. Aktualisht KLP është pa një antar pas shkarkimit nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit i antares Antoneta Sevdari. Thirrjes së Arta Markut për të aplikuar për antar të KLP-s deri tani mësohet se nuk i është përgjigjur asnjë prokuror, ndonse afati përfundimtar është 20 marsi. Të smurët mendor që mbahen në burgjet dhe spitalet psikiatrike shqiptare refuzojnë marrjen e mjekimit dhe ky fakt nuk shënohet në kartela. Disa prej tyre kanë tentuar t'i bëjnë keq vetes, por janë lënë sërish në të njëjtat ambiente me të dënuar ose të paraburgosur pa probleme mendore. Një raport i publikuar ditët e fundit nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit ngre alarmin për mënyrën e trajtimit të personave me çrregullime të shëndetit mendor në vend. Sektori më problematik është ai i burgjeve dhe spitaleve psikiatrike, ku kushtet në të cilat mbahet kjo kategori personash, sipas raportit që bazohet në monitorime të kryera gjatë 2018-s, janë jashtë të gjitha normave. Në Peqin, si pasojë e instalimit të antenave mbi çati, tavanët ishin dëmtuar, ndërsa në burgun e Lezhës, përdorimi i perdeve në ambientet e tualeteve të përbashkëta në godinën e infermierisë nuk plotëson kushtet minimale të privatësisë, thuhet në raport. Sipas tij, në burgun e Krujës u konstatua mungesa e një lavamani të mirëfillt dhe me mungesë të standardeve minimale të higjienës. Në spitalin e burgjeve në Tiranë, afër dritareve të dhomave, u vërejt një grumbullim i konsiderueshëm mbetjesh dhe prezencë e lartë e insekteve dhe mushkonjave që janë burimi infeksionesh. Në burgun e Peqinit u i ngrohtë mungonte dhe të burgosurit, së bashku me personat e paraburgosur, kishin mundësi të laheshin vetëm një herë në javë. Në raport thuhet se gjatë monitorimit në burgun e Korçës, vëzhguesit të KSH-s vërejtën se në tualetin e njërës prej dhomave ku ishin akomoduar 6 persona, 2 prej të cilëve me çrregullime mendore, teli elektrik që përdorej për ngrohjen e ujit ishte i zhveshur. Gjatë monitorimit në spitalin e burgjeve në Tiranë, u konstatua se kryesisht dhomat përbëheshin mesatarisht nga 5 persona, 3 nga të cilët flinin në krevatin e tyre, ndërkohë që 2 persona të tjerë flinin në brishtrojës fungjeri në dysheme. Monitoruesit kanë shënuar në raport se shtrojet e sfungjerit ishin të keq përdorura dhe të ndotura. Në burgjet e Lezhës dhe Korçës, vëzhguesit e KSH-s bashkëbiseduan me persona që kishin çrregullime të shëndetit mendor, të cilët kishin ndërmarrë tentativa vetëdëmtuese. Pjesa më e madhe e tyre refuzonin marrjen e medikamenteve të rekomanduara nga mjekët psikiatër, duke shfaqur element riskues si paqëndrueshmëri emocionale dhe mbyllje në vetvete. Refuzimi i medikamenteve nuk shënohej në kartelat mjekësore, ndërsa stafi mjekësor dhe ai kujdestar nuk ndërmerrnin hapat e duhur për të vlerësuar në mënyrë periodike rrezikun. Sipas kryeparlamentarit të Kosovës Kadri Veseli, BE-ja duhet të ndihet e turpëruar me vonesat në procesin e liberalizimit të vizave. Shefi i dhomës legjislative, duke u prononcuar për mediat ndërkombëtare, është shprehur gjithashtu kundër idesë së korrigjimit të kufive.